Meta i publikoi mesazhet e diplomatit të huaj për antarin e gjykatës kushtetuese reagon për herë të parë Rama. Kryeministri Rama e quajti shëmti dhe fatkeqësi për Shqipërinë publikimin e mesazheve që kreu i shtetit Ilir Meta bëri publik disa kohë më parë teksa komunikonte me një ambasador për emërimet në gjykatën kushtetuese. Jo, nuk kam asnjë koment sa më përket mua dhe Partia Socialiste, qysh në ditën e parë që është diskutuar për ta ndërmarrë këtë reformë, pra reformën në drejtësi. Ne jemi të vetmit garant kësaj reforme, s'ka asgjë tjetër. Mendoj që bërja e mesazheve publike është një shëmtie madhe për çdo kënd. E jo më për kreun e shtetit dhe pastaj lëre më tutje për kreun e shtetit që komunikon me një diplomat të nivelit të lartë. Një fatkeqësi që ndodh vetëm në Shqipëri, ka thënë Rama.